Vetëm pak ditë pasi gjykata e Krujës liroi me kusht të dënuarin me burgim të përjetshëm Endrit Doklen, një tjetër emër i botës së krimit në kryeqytet, po përgatitet të dalë nga qelitë e burgut të Fush Krujës. Genci Ferhati është i dënuar i radhës me 25 vite burgim, që po përgatitet të dalë nga burgu. Ferhati është dënuar nga gjykata e Tiranës për atentatin me kundër tank në vitin 1999, duke vrarë Denis Ginën dhe Median Shehu. Ngjarje kjo e ndodhur në ish fushën e druve në Alias. Veç këtij dënimi, Ferhati ka edhe një dënim tjetër me 6 vite burgim të dhënë në 6 janar 2017 nga gjykata e apelit për krimet e rënda, për akuzën e shtrëngimit me anë të kanosjes ose dhunës për dhënjen e pasurisë në dëm të tregtarit të kafes Julian Bregu. Të dyja këto dënime në ngarkim të Ferhatit janë bashkuar pak vite më parë në një të vetme. Genci Ferhati konsiderohet si i forti i rrugës së Kavajës dhe miku i Emiliano Shullazit. Prej dhjetorit 2018, Ferhati po ndjek thuajse të njëjtën rrugë ligjore në gjykatën e Krujës, siç veproi dhe fitoi lirinë dhe antar i bandës së Durrësit Endrit Dokle. Burime pranë gjykatës së Krujës thonë se Genci Ferhati prej dhjetorit 2018 deri më tani ka depozituar 8 kërkesa në gjykatë me objekt uljen e dënimit dhe njohje të amnistive të vitit 2012, 2014, 2015 dhe 2016. Veç kërkesave për njohjen e amnistisë, Ferhati ashtu si Dokle ka depozituar një sër kërkesash në gjykatën e Krujës për ulje dënimi. Të gjitha kërkesat për ulje dënimi janë pranuar nga gjyqtarja Enkelejda Hoxha, e cila fillimisht në dhjetor të vitit 2018 ka pranuar uljen me 2 muaj e 10 ditë burgim për Genci Ferhatin, por 7 muaj pas këtij vendimi me datë 2 korrik 2019, e njëjta gjyqtare Enkelejda Hoxha ka vendosur t'i ul 2 vite e 5 muaj burgim Ferhatit. Kjo pasi Hoxha ka vendosur të pranojë edhe dënimin me 30 ditë burgim për 10 vite me radhë, duke filluar për periudhat si më poshtë, 1999-2000, 2000 deri në vitin 2001, viti 2003, viti 2006, 2007, 2008, 2009, viti 2016 dhe për periudhën kohore 2017. Ulja e viteve të dënimit për këto të dënuar ka vijuar edhe me 27 dhjetor 2019, ku gjyqtarja Enkelejda Hoxha ka pranuar t'i ul dënimin me 90 ditë burgim ose 3 muaj. Por pas uljeve dyherë të dënimit, Ferhati tashmë i është drejtuar gjykatës së Krujës me 4 kërkesa për njohjen e amnistisë për vitet 2012, 2014, 2015 dhe 2016. Dy nga kërkesat e Ferhatit, ku gjyqtare ka qenë Alma Kolgjoka dhe Anastasi Shehu, janë pushuar nga gjykata për shkak se Ferhati dhe mbrojtësit e tij nuk janë paraqitur në seancën gjyqësore. Kërkesa për njohjen e amnistisë në vitin 2014 i ka rënë gjyqtares Enkelejda Hoxha, e cila vijon ende të mos ketë dalë me një vendim përfundimtar nëse do e pranoi ose jo kërkesën e Ferhatit. Ndërsa kërkesa e Ferhatit për njohjen e amnistisë së vitit 2012 është në shqyrtim nga gjyqtare Angjëllusha Tahiri dhe ende nuk ka një vendim përfundimtar. Në 13 janar 2020, dy kërkesat për njohjen e amnistisë për vitin 2015-2016 janë ridepozituar në gjykatën e Krujës, ku në shqyrtim gjyqësor ato janë marrë nga kryegjyqtarja e Krujës, Alma Kolgjoka. Ndërkohë në Tiranë, një tjetër emër i njohur i dënuar me burgim të përjetshëm, Arben Grori, po bën përpjekje për t'u liruar nga qelia.